Të dashur fëmijë, mirë se erdhët sërish në kanalin Zeri Ëndrës, në rubrikën tuaj Atë të zërit të ëngjëve. Sot, një ëngjëll ka ardhur ndryshe të prezantohet përpara jush. Do të prezantohet përmes ngjyrave të jetës, përmes ngjyrave të pikturave të saj dhe përmes melodisë së bërë vetë në piano për ju. Art, shkencë, muzika apo sport? Ku do të fokusohet e ardhmja e fëmijës sim? Është pyetja e çdo prindi kur sjellim në jetë fëmijën. Zëri i brendshëm flet herët, ndaj duhet vetëm ta dëgjosh atë për të zhvilluar magjinë që ndodhet brenda fëmijës. Sepse çdo fëmijë është një magji në vetvete. Syri dhe vëmendja e prindrit i jep zgjim asaj që nesër do të jetë ëndra e projektuar për fëmijën tënd. Ndaj të dashur prindër, zbuloni dhe inkurajoni çdo gjë që del nga dora, zëri apo trupi i fëmijës suaj, sepse ai po sinjalizon. Talenti, nëse nuk lind me fëmijën, ai stimulohet dhe kultivohet. Studio sot do të zbukurohet nga prezenca e Dea Kalanxhit, e cila është një fëmijë që vjen nga Gjermania pranë studios son për të dhënë bashkëmoshatarëve të saj në rubrikën e Zerit të Engjejve të gjithë pasionin që ajo ka për artin e pikturës dhe shprehit e të gjithë ndjenjave të saj përmes tingujve të pianos. Dea me pikturat e saj flet me ngjyrat e jetës, me format e parregullta që tregojnë se pikërisht kjo është bota spontane e fëmijëve, e mbushur me dritë, me ngjyra, melodiozitet, përmes tingujve të pianos. Le të shijojmë së bashku pasionin e Deas, duke i uruar asaj dhe shumë fëmijëve të tjerë si ajo që të vinë pranë nesh për të shpalosur suksesin e tyre në rrugën e artit dhe jo vetëm.